Nesër mblidhet Komisioni i Reformës Gjedhore, ashtu siç do mblidhet edhe të premten e kaluar. Alibeja e Gjiknuri, si çfarë do të thotë nuk do të mblidhet? Po ti ja do ta shifrin nesër. Nuk ka Komision të Reformës Gjedhore pa opozitën. Ai mund të mbledh në Surrel, mund të mbledh, po Komision të Reformës Gjedhore jo, nuk ka. Jo, mund të mbledh online, jo në Surrel. Mund të ketë po, mund të ketë komision. Mund të ketë komision të emëruar të Edi Ramës për çështje që duhet Edi Rama. Po Komision Reforme Zgjedhore nuk ka. Sot nuk ka, nesër nuk do të arrazoni regjimin pavarësisht se thoni që kështu do duhet të ndodhi. Nesër do duhet të luftoni këtë Komision të Reformës Zgjedhore. Prandaj tash keni një propozim me një kontent. I keni propozuar edhe Lulzim Bashës që antarët që mungonin në komision ti zëvendësoj me një përfaqësues. Pra kjo është oferta juaj. Jo më zonj Lulzim Bashës. Prandaj detyrohem t'ju them a besoni se e pranon. Jo më zonj Lulzim Bashës, ne si kemi kërkuar asgjë, as kemi ndërmend të kërkojmë kurrë ndonjë gjë. Se ku i lexoni ju, vjen keq ti po ja them. Ne i kërkojmë Edi Ramës si kreu i shtetit. Se nuk ka qenë kjo oferta diskutuar në mbledhjen tuaj të grupit? Kur. Kur. Që do t'i lëshoni një karrige për përfaqësuesin, ndërkohë bash drejtimin nuk e negocion. Unë duket se e thash. Ata 5 deputet dhe 2 mercenarët kanë tavrin e tyre që të kenë një përfaqësues dhe ne mund ta lëshojmë. Por jo të caktojmë Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ata kanë si çdo, siç janë. Për të caktuar tani. Përfaqësues pra zotëri. Jo më zotëri se ti. Po jo. Jo po prit po nuk dëgjoj. Ka 2 vjet më që. Po do dëgjosh më zotëri. Sepse është caktuar. Është caktuar tani më. Është caktuar me afat zotëri. Çdo gjë ka komisionet e përkohshme kanë afat, nuk kanë komisionet e përhershme. Mirë. Afati me 5 tetor unë thashë ka mbaruar. Ka mbaruar. Nga 5 tetor i zotëri, ata janë të emëruarit e Ramës dhe jo të zgjedhur të opozitës. Dhe ne po themi opozita me firmën e kryetarit grupit dhe me firmën e 47 deputetëve. Se tre janë jashtë. Val, ka quar listën e për herë të dytë të Komisionit të Reformës me bashkëkryetarin. Dakor. Nuk nifet opozita duan të emrojnë Zotinoka, e dëgjuar Damianin 2.